Kryeministri Rama thot se Shkodra është bashkia më e prapambetur për shkak të pengmarrjes së të shkuarës. Ai u angazhua për transformimin e qytetit, ndërsa ftoi edhe demokratët të bashkohen në nismën e madhe. Një 27-vjeçar shqiptar u vran, ndërsa tre të tjerë u plagosën në një përplasje me arp në Frozinone të Italisë. Policia ka vënë pranë nga një person, ndërsa tre të tjerë janë shpallur në kërkim. Dyshohet se shkak janë përplasjet mes grupeve kriminale. Ish boksiri 38-vjeçar Besar Nimani u vran në mbrëmjen e së shtunës në Gjermani. Shqiptari nga Kosova u qellua nga dy persona jashtë një restoranti, ndërsa motivet e krimit mbeten të paqarta. Ai ishte kampion i Gjermanisë dhe Europës. Rastet më të shumta të dhunimit apo abuzimit të fëmijëve ndodhin në mjediset familjare. Një raport i fundit që analizon denoncimet e bëra vren se ambientet e tjera ku abuzohet ndaj të miturve janë komuniteti dhe shkollat. Edhe pse jemi zyrtarisht në periudhën e pranverës, gripi mbetet mjaft agresiv në vendin tonë. Vetëm javën e kaluar u regjistruan rreth 15.000 raste nga IShP-ja. 18 qytete kanë në rritje ku vendet e para i mbajnë gjirokastra Durrësi e Berati. Ashpërsohen debatet mes Donald Trump dhe Joe Biden për garën presidenciale të nëntorit. Ish presidenti tha në Georgia se Biden në nxiti emigracion në palishim, por kreu shpisë bardh e quajti rrezik për demokracinë. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mjës erdhët këtu në televizionin Klan, në këto momente ne përnisim edicionin e fundit të lajmeve, ku dhe do të bëjmë një përmledhje të ngjarjeve kryesore të ditës sotme. Kryeministri Rama thotë se Shkodra është bashkia më e prapambetur për shkak të pengmarjes në të shkuarën. Ai u angazhua për transformimin e qytetit dhe nga ana tjetër ftoi edhe demokratët që t'i bashkohen kësaj nisme. Nuk ka dyshim se Shkodra nga një pen krenarie i humbur tani më thotë se është laboratori së shkuarës për tej kufive partiak. Antarëve të organizatave socialiste me të cilët zhvilloi takime, kryeministri Rama u la porositë e fundit përpara largimit nga qyteti verior. Rezervi i Shkodrës nuk mund të jetë një organizatë që fillon i shef njerëzit ky s'ka qenë me ne, ky ka qenë kundër nesh, ky dikur na ka bakte, ky dikur na ka bakton. Të gjitha gjërat që ne na pengojnë, ta mbështesim këtë progres. Dy herë te partisi ftoi t'i hapim për këdo, duke u kujtuar të vetëve se 14 maj shënoi kthesën për te ndasive politike. Ne duhet t'i themi njerëzve, bujrom, dyert tona janë të hapura, sepse sa më shumë larmi dhe diversitet kemi brenda organizatave tona, aq më shumë njerëzit do të na besojnë që ne e kemi vërtet shumë seriozisht shkëputjen nga ato dogma dhe nga ato dasit. Mbështetje pa kursim premtoi për qytetin e braktisur nga e djathta sipas tij, duke sjellë si shembull ndërtimin e stadiumit Loro Boriçi. Shkoja aty në stadium pas vitesh, ishte realisht ndonjë një pasuri e krijuar aty dhe e degraduar në një mënyrë të friksh, a thua se që kur ndërtua dhe ju dorëzua bashkis, aty s'kisht pas më njëri, njësoj si fabrika e telave. Jo pak investime ka parashikuar të realizoj për këtë qytet duke e dhurpor zëra se qeveria e ti, ka lënë pas veriun e Shqipëris duke i dhënë prioritet projekteve në jug. Kjo është një idiotësi. Ne në fakt kemi bërë shumë investime në veri duke parë se ku duam të shikojmë veriun në bas disa kohësh. Në takimet me organizatat socialiste të Shkodrës, kryeministri ka theksuar edhe nevojën e antarësimeve të reja, duke kërkuar gjithashtu që të jenë sa më aktiv në rrjetet sociale për të promovuar investimet që po kryen në Shkodër. Gjatë të qëndrimit dyditor në Shkodër, kryeministri Rama pa nga afër investimet që po kryen në këtë qytet. Qytetin veriore ka futur në prioritetet e qeverisë së tij për investimet që ka parashikuar të realizojë brenda këtij mandati. Një ndër to është edhe ngritja e një tregu modern turistik për Shkodrën. Në krah të kryebashkiakut Benet Beci dhe drejtueses politike për këtë qark, ministres Elisa Spiropali, Rama inspektoi nga afër tregun rus për të cilin dha edhe idetë e tij. Lidhet bashkë me të, edhe të shihet dhe mundësia e
e rikthimit në këto detajet e kësaj. Konvikti shkollave profesionale është një tjetër projekt që pritet të nisë shpejti e që do të vinë në ndim 400 nxënësve që banojnë aktualisht në kushte jashtë standardi. E këtu janë vetëm 18. Gjatë qëndrimit në Shkodër nuk munguan edhe batutat me qytetarët, të cilët kërkuan investime infrastrukturore. Sa fëmijë ke? Unë kam 5 vorza. E bëmë rrava, po i e bëmë një herë. Unë i kam bëmë me rrava. Bravo, hapë më sapi. Pati edhe nga ata Shkodranë që pavarësisht tesërës së partisë, vlerësuan projektet e nisura në shërbim të komunitetit. Këto dy investime në qytetin verior vinë në vazhdën e disa projekteve të parashikuara nga qeveria, mes të cilave ai hyrjes së Shkodrës, projekti i Kalasë Rozafës, ndërtimi një parku multidimensional Buzbunës, rruga Shirok-Zoga i restaurimi bashkisë së qytetit dhe një sër projektesh infrastrukturore. Fushatën e antarësimeve në Partinë Socialiste, Erion Velia e vizoi më falni në zonat rurale të Tiranës. Ai tha se partia është e hapur për të gjithë për një fitore edhe më të madhe në zgjedhjet e ardhshme. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Tiranës, Erion Velia, u ndal këtë fundjavë në një sit rurale të kryeqytetit për fushatën e antarësimeve të reja. Ai bëri thirrje që dera e partisë të mbahet gjithmonë hapur për çdo që dëshiron të bashkohet familjes socialiste. Ta mbajmë hapur këtë derë e ta mbajmë hapur këtë parti si e vetmja mënyrë për të siguruar të ardhmen e për të pasur një fitore akoma më të madhe në vitin që vjen. Sipas Veliajt, edhe kundërshtari më i madh i partisë ka fituar gjatë qeverisjes së socialistëve. Kjo thot ai falë rritjes së vlerës së pronës si pasojë investimeve. Fakti që është rritur vlera pronës do thotë që edhe ai që na shan, edhe që rrit tër ditën në divan duke dhënë men se si bëhet kjo punë, është bërë më i pasur edhe duke mos na votuar. Edhe kundërshtari më i madh sot është më i pasur. Kur qeverisin socialistët, bëhet qytet, bëhet shtet dhe përfitojnë të gjithë. Në urdhë pasdites Velia e vijoi turin e antarësimeve të reja në njësitë e Petrelës, Farkës e Baldushkut, ku ironizoi kundërshtarët politik, të cilët sipas tij përjashtojnë njerëz nga partia e që nuk i ka mbetur asnjë nga rreth 300 themeluesit e saj. Një 27 vjeçar është vrarë ndërsa tre të tjerë u plagosën në një përplasje me armë mes dy grupeve në Frozinone të Italisë. Këto janë momentet e të shtënave me armë zjarri që i morën jetën një të riu shqiptar dhe lanë të plagosur tre të tjerë, mbrëmjen e të shtunës në Frosinone të Italisë. Përplasja mes dy grupeve të përbërë nga shqiptar nisin ambientet e këti restoranti në orën 19:30, në një kohë kura ishte imbushur me njerëz, si që duket edhe në pamjet e publikuara nga mediat italiane. Referuar këtyre të fundit, viktima është Kasem Kasmi, 27 vjeçë. Së bashku me tre të tjerët që mbetën të plagosur, ata kanë bërritur në vendin e ngjarjes me një makinë tip Lancia Y, të marrë me qira. Ata kanë nisur të debatojnë me një grup rreth 5 personash edhe këta shqiptar të ulur në restorant. Debati ka precipituar shpejt dhe më pas njëri nga personat që ndodhej në tavolin ka nxjerr pistoletën. 27 vjeçari ka marrë një plumb në qafë dhe ka humbur jetën në vend. Tre personat e tjerë kanë tentuar të shmangen, por dy u plagosën në këmbë, ndërsa i treti është në gjendje të rëndë pasi ka marrë një plumb në bark. Policia italiane njoftoi se ka vënë menjëherë në pranga të riun që qelloi me armë. Ai është identifikuar si Mikea Zaka, 23 vjeç, ky që shihni në foto. Tre shqiptarë të tjerë janë shpallur në kërkim. I arrestuari ka deklaruar në pranit avokatit se qëlloj për vetë mbrojtje dhe sa arma, nuk ishte e ti pas e ka marrë në tavolin, version që policia nuk e beson, për është duke e hetuar. A ju ka thënë hetues dhe sa armën e ka hedhur në një luma të pranë pas ngjarjes. I riu i arrestuar ka deklaruar se shkak për sherrin është bërë një vajzë, por hetues i dyshojnë se përplasja mes dy grupeve të shqiptarve ka si motiv trafiqet e paligjshme të drogës dhe prostitucionit dhe luftën për territore. Ish boksieri shqiptar, 38 vjeçari Besan Nimani, u vra mbrëmjen e të shtunës në Gjermani, ndërkohë që motivet e këtij akti ende nuk dihen. Ish boksieri shqiptar Besan Nimani u ekzekutua në një atentat mbrëmjen e së shtunës në qytetin e Bielefeldit në Gjermani. Mediat vendase shkruajnë se së bashku me 5-6 persona të tjerë, ai po qëndronte në një restorant dhe rreth orës 18:30 është larguar, por jashtë e prisnin dy autorët që kanë hapur zjarr ndaj shqiptarit me origjinë nga Kosova. Dëshmitarët thanë se dëgjuan 6 deri në 8 të shtëna. Sipas të njëjtave burime, autorët janë larguar me vrap në këmbë,
Në vendin e ngjarjes mbriti më pas policia dhe mjekët e urgjencës. Ata konstatuan se shqiptari kishte humbur jetën menjëherë për shkak të plagëve të marra dhe se ka qenë pamundur të bëhej diçka për shpëtimin e tij. Në filter po kalojnë kamerat e sigurisë në zonë me qëllim identifikimin e autorëve. Janë duke u pyetur edhe familjarë të viktimës për të mësuar nëse 38 vjeçari kishte pasur konflikte të hapura. Nimani ka qenë kampion i Gjermanisë dhe i Evropës për brezin IBF në peshën e mesme të lehtë. Gjatë kësaj kohe ai ka rënë disa herë në konflikt me ligjin. Rezulton se ndaj tij ka pasur një tentativë vrasje edhe në vitin 2013, kur kishte pasur një konflikt me disa persona. 6 muaj më parë, ai u dënua me gjobë për lëndime trupore ndaj një personi. Rastet më të shumta të dhunimit apo abuzimit me fëmijët ndodhin në familje, por gjithashtu ato ndodhin edhe në komunitet dhe shkolla. Rastet më të shumta të dhunimit apo abuzimit seksual të të miturve janë brenda rrethit familjar. Sipas një analize të linjës kombëtare të Këshillimit për Fëmijë, përgjatë viteve 2018-2023, 41% e rasteve të dhunës, ngacmimeve dhe abuzimeve seksuale kanë ndodhur brenda në familje. Ambienti i dytë më i pasigurt është komuniteti me 14 raste të sinjalizuara të dhunës dhe abuzimit seksual, pasuar nga institucionet arsimore. Është sirena alarmi. Për sa i përket abuzimit seksual, ndodh në mjediset e shtëpisë, zakonisht rankimi janë të afërm të familjes, fëmia e ka shumë të ngushtë hartën e komunikimit, apo një mik i familjes, edhe familjarët. Në 14 vitet e fundit, tre shqetësimet kryesore me shumë të raportuara nga djemt deri në 18 vjeç janë varësia nga bigjozi dhe lëndët narkotike, problemet abuzimet dhe dhuna në shkollë, si dhe siguria në internet dhe celular. Ndërsa problematikat më të shumta të vajzave janë abuzimi, dhuna dhe bullizmi mes fëmijëve dhe adoleshentëve, shfrytëzimi për arsye përfitimi, si dhe çështjet e marrëdhënieve familjare. Institucionet arsimore duhet të rishikojnë të gjithë strategjinë e tyre komunitare dhe familjare. Është ngritur prej kohësh një blokat ku prindi i thot mësuesit që ta kam lënë ty fëmijën dhe mësuesi thot që tani është në shtëpi fëmia. Fëmijët që raportojnë më së shumti problematika i përkasin grup moshës 10 deri në 12 vjeç, si dhe 13 deri në 15 vjeç. Pas vendimit për të përfituar një pagë mujore prej 40.000 lekësh është dyfishuar interesi i të rinjve për të ndjekur degët prioritare. Mbështetja financiare për studentët që zgjedhin programet kombëtare ka bërë që të rritet numri i të rinjve që ndjekin fushat e shpallura me interes kombëtar, sipas Agjencisë Kombëtare të Financimit të Arsimit të Lartë. Këtë vit numri i aplikuesve ka qenë dyfish më i lartë krahasuar me një vit më parë. Në raport me vitin 2022-2023 kemi një shtim në interes të studentëve, sikurse edhe një dyfishim të fondit dhe buxhetit të shtetit për këtë mbështetje financiare për studentët e programeve prioritare. Dhe në total kanë qenë përfitues 300 studentë, prej të cilëve 210 kanë qenë studentë të programeve prioritare dhe 90 të programeve excellent. Universiteti Bujqësor mban numrin më të lartë të studentëve aplikues dhe përfitues të pagës mujore prej 40.000 lekë. Kryeson Universiteti Bujqësor duke qenë se ka pjesën e programeve të bujqësisë, të cilat kanë qenë një programe prioritare. Më pas kemi Universitetin e Tiranës me 125 aplikime. Universitetin e Durrësit 124. Janë 39 programe të studimit që nxënësit mund të zgjedhin si degë prioritare në 5 fusha të ndryshme që përfshin arsimin, artet, shkencat e natyrës, inxhinierin, bujqësinë së bashku me veterinarinë. Shumica e programeve të studimit janë në fushat e shkencave të natyrës aty ku nga viti në vit mungesat e studentëve kanë qenë gjithnjë e më të mëdha, si dhe në inxhinieri e ndjekur nga bujqësia dhe turizmi. Një nga kriteret për programet prioritare është edhe bllokimi i diplomës për një periudhë 3-vjeçare në përfundim të studimeve. Edhe pse jemi zyrtarisht në periudhën e pranverës, agresiviteti i gripit në vendin ton mbetet i lartë. Gripi dhe virozat këtë vit, përveç se më agresiv se sa vjet, janë përhapur edhe më gjerësisht në popullat. Nga janari deri në mars janë gati 9000 raste më shumë infeksioni respiratore se sa në vitin 2023. Të dhënat e Institutit të Shëndetit Publik tregojnë se në javën e fundit janë regjistruar afro 15.000 raste me infeksione respiratore. Ndonse kurba nga javën në javë është në rënje, në gjysmën e rrethëve ka rritje të rasteve, konkretisht në 18 nga 36. Mes tyre Gjirokastra, Durrësi dhe Berati kanë numrin më të lartë të qytetarëve të infektuar. Më të prekurit nga infeksionet respiratore të sipërme dhe të poshtme janë fëmijët nga 0 deri në 5 vjeç. Në mesin e sëmundjeve të tilla infektive këtë vit është edhe Fruthi. Sipas IŠP-s për periudhën janar-mars 2024 janë konfirmuar 34 raste me Fruth. Shumica e tyre janë në Tiranë. Grup mosha 5 deri në 9 vjeç rezulton më e prekura me 35% të totalit të rasteve.
Flasim për Belçin dhe kujtojmë se në panajirin e Berlinit mori vendin e dytë mes 100 vendeve si vend i gjelbër. Kamera e televizionit ton ishte në Belç. E ndjekim bashkë. Pas çmimit të dytë që Belçi mori në panajirin më të madh të turizmit të botë që u mbajt në Berlin si vend i gjelbër, qytesa po bëhet gati të certifikohet si i pari destinacion i gjelbër në Shqipëri. Vetëm gjatë vitit të kaluar në këtë qytet vizituan mbi 200.000 turistë nga vendi dhe bota. Aktualisht, bashkia po punon në disa projekte me shërbime dhe akomodimin në mënyrë që të rrisë më tej potencialet për zhvillimin e turizmit në këtë zonë. Në një ditë të zakonshme në Belgjë gjen turistë nga gjithë Shqipëria, por edhe të huaj. Jam nga Skocia. Kam parë disa vende në Shqipëri dhe vendosa të ndaloj edhe në Belgjë. Është një vend shumë i bukur, veçanërisht me liçenet dhe malet. Në Tiranë, në fundjavë erdhëm një xhiro për shef. Shumë bukur është. Kemi qenë edhe herë tjera. Duket gjë e lezetshme, më kujton në fakt edhe Pokradecin pak. Qeka shumë i bukur. Liçenin pëlqej shumë. Natyra i ka falur Belçit 85 liçene dhe një peizazh mbres lënës për ta kthyer në një atraksion turistik. Ashtu siç po bëjnë banorët, të cilët potencialin e vendit të tyre po e përvetësojnë duke krijuar biznese dhe shtëpiza, investime këto miqësore me mjedisin. Është rritur ekonomia lokale e qytetit duke gjeneruar të ardhurat. Janë hapur biznese të reja, hotele, bujtina. Veç bukurive natyrore, Belçi zotron edhe trashëgimi të pasur historike dhe kulturore. Pranti kalon një dekë vije Segnatia, aty ndodhet dhe kalaja e Gradishës, ndërsa i njohur është dhe liçeni i Seferanit ku nga kërkimet në Nujore u zbulua foltorja e Afroditës. Janë ashpërsuar debatet për garën presidenciale midis Trumpit dhe Biden. Fushata elektorale për zgjedhjet presidenciale amerikane të nëntorit filloi në shtetin e Georgias, aty ku gara u ndal në vitin 2020. Ishte ky shteti që i dha fitoren Joe Biden, duke u vënë në shënjestrën e akuzave të Trump për manipulime. Në fjalimin para mbështetësve, Trump e akuzoi kreun e shtëpisë së bardhë për lejimin e migracionit të paligjshëm. Biden ka implementuar një politikë që atyre që hyn ilegalisht në vendin ton të mos dënohen. Kjo ishte edhe koha kur ky përbindësh u shfaq në kufirin ton. Nuk ishte më pak i ashpër as Biden që tha se nëse Trump rikthehet në pushtet, demokracia është në rrezik. Më thuaj me kërritë të them se kush je. Dia i priti Viktor Orban, i cili mendon se demokracia nuk funksionon, e quajti atë një udhëheqës fantastik. Seriozisht? Biden po përballet me një reagim të ashpër mes demokratëve për mbështetjen e tij ndaj Izraelit në luftën ndaj Hamasit, pa kënaqësi që mund të shfaqet edhe në betejën zgjedhore në këtë shtet. Në një intervist për mediat zvicerane, Papa Francesku ka theksuar nevojën urgjente për të ndalur luftën mes Rusisë dhe Ukrainës. Në një intervist për rjetin televiziv zviceran RSI, Papa Francesku tha se Ukraina duhet të ketë atë që ai e quajti guximin e flamurit të bardhë dhe të negocioj për dhenjen fund të luftës me Rusinë. Quella parola negoziare. Fjala negocio është një fjalë guximshme. Kur shikon se je i mundur, kur gjërat nuk po shkojnë mirë, duhet të kesh guximin të negociosh. Njeriu mund të turpërohet, por me sa të vdekur do të përfundonte lufta dhe do të përfundojë edhe më keq. Duhet negociuar në kohë, të gjendet një vend që mund të jetë ndërmjetësues. Quanti morti e poi e finirà peggio ancora. Vitin e kaluar Ati Shein caktoi një të dërguar për paqen, kardinalin italian Matteo Zuppi, i cili pati takime në Kiev, Moskë dhe Washington, për të dëgjuar liderët e këtyre shteteve. Plani i paqes i vetë liderit Ukrainës Volodymyr Zelensky kërkon tërheqjen e trupave ruse nga e gjithë Ukraina dhe vendosjen e kufive të saj shtetëror. Por Kremlini ka përjashtuar përfshirjen në bisedimet e paqes sipas kushteve të vendosura nga Kievi. Nesër nis për besimtarët musliman muaj i Ramazanit. Kjo e hënë do të shënoj nisjen e muajit e Ramazanit për besimtarët musliman. Në vigjilje të muajit e shenjt, kryetari i komunitetit musliman në Shqipëri, Bujar Spahiu, ka ndarë urimin e parë për besimtarët. Muaji i bekuar i Ramazanit është një mundësi dhe favori e zakonshëm që Zoti na ka dhuruar për të pastruar shpirtin dhe trupin. Në mesazhin e tij, kreu i KMSH-s i kujton besimtarëve që këtë muaj vëmendjen ta kthejnë tek familja. Është muaji i përkushtimit në familje, i përkujdesjes ndaj prindërve, secili ka një mundësi të rikuperojë në këtë muaj lidhjet e shkëputura me njerëzit e afërm.
Muaji i shenjtë i Ramazanit përfundon me 9 prill, ndërsa falja e madhe e Fitr Bajramit do të mbahet me 10 prill. Allahu Akbar! Tu përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotrinj, ju faleminderit për vëmendjen. Natë mirë.